jepet një detyrë shumë e vështirë. Unë duhet flisja në Vareza për të. Dhe kjo vërtet ishte një nga sfidat e mëdha të momentit, sepse vërtet kontrolli i emocioneve duhet ishte maksimal. Dhe unë e kam parim. Një njeri që duhet ta përcjellësh me respekt dhe ai lloj respekti tashmë po më kërkohej mua dhe unë isha motra e tij e vogël. Kërkonte që përveç kontrollit emocioneve të më përmblidhej të gjithë eksperiencën time në raport me Nerin jashtë egoizmit tim. Sepse nëse duhet flisja për Nerin, unë duhet të tregoja gjitha eksperiencat e mia, po njerëzit nuk ishin aty për këtë gjë. Patjetër, duhet një gjë përmbledhur dhe një gjë dinjitoze. Dinjitoze për të, ashtu siç unë mendoja që atij i duhej kjo. Dhe jo më larg se dje, në studion time erdhi një kushëri rajon që përveç se kishte problemin e vet, më tha kam mbledhur copsa nga jeta ime për si duhet të përballem me vdekjen, tha. Dhe fjalimi yt, tha, tek Neri, tha, ishte nga ato që vërtet lë gjurmë. Të them më bëj qefi, nuk është fjala e dur, tashmë po unë ndjeva krenare në fakt për veten, që kisha arritur vërtet të transmetoja çfarë ai burr shumë i madh brenda meje meritonte gjatë ikjes. Për të ndjekur episodet e plota të intervistave, subscribe në kanalin Mirela Milori në YouTube.